I konsideruar si një prej fshatrave më të bukur turistik në vend, lini po rrezikon të humbë shkëlqimin. Fshati i vendosur në një kodër të bukur buzdiqenit të Pogradecit, zgjon kuriozitet kur e shën nga rruga Qafthan Pogradec, por edhe të zhgënjen kur e viziton nga pranë. Problematika e vjetër e derdjes ujrave të zezat familjeve dhe bizneseve në liqen ka dëmtuar rënd imazhin tërheqjes të fshatit të njohur. Nuk mund të thuash e dëmshme për liqenin, po mund të thuash krim për liqenin. Efektet tashmë po ndihen edhe në florën dhe faunën e liqenit, duke rrezikuar zhdukjen e disa llojeve të peshkut. Të tërë detergjentët që përdoren në lavatriqen në përshpijat, bëjnë që të zhduket flora e fauna e bregut liqenit, në një kohë siç të zhduket dhe liqeni, siç është rasti një peshku të rrallë, Scobus, që nga përdorimi detergjentëve është zhdukur dhe kjo është e konfirmuar nga studimi. Me resurse të pashfrytzuara, me bukuri por të ndotura, lini është kthyer kështu në një fshat i ekstremeve që sipas kryetarit të fshatit, Gafur Avdullari, po humb interesin e turistëve. Fëmijët nuk mund të lahen dot aty për arsye se mbushen komplet me sëmundje lëkure. Pushteti vendor thotë se ka një projekt për një kolektor të ujrave të zeza, i cili mbetet në letër pavarësisht emergjencës për ta zbatuar.